Ura Zogut mbi lumin mat u sol sërish në vëmendje nga aktivistët e shoqërisë civile, por kësaj herë në një mënyrë krejt të veçantë, pranë këtij monumenti kulture I cili rrezikon shëmbjen e plot, organizua një aktivitet artistiko-kulturor përmes performancës së artistit të njohur Denis Bishga. Kitaristi Bishga luajti pjesë të ndryshme muzikore, ndërsa të pranishmit mes të cilve dhe Prinz Leka folën mbi vlerat e urës së Zogut, duke bërë thirrjen për ndërhyrje sa më të shpejtë për shpëtimin nga shëmbja e plot. Ura e Zogut në familjen tonë ka një rëndësi të veçantë. Lidhet drejt për drejt me modernizimin, me një vizion evropian që ka pasur Breti Zog për të ardhmen e Shqipërisë. Prandaj filesa e modernizimit reale të shtetit shqiptar fillon pikërisht me këtë urë. E vuroj që këtë urë të betë një simbol, të betë pjesë e trashëgimisë historike të shtetit shqiptar, të pjesë e kulturës sonë, duke kuptuar që çdo vepra infrastruktura që po bëhet sot në Shqipëri ka filluar pikërisht me këtë urë, që ka pas një vizion që vazhdon të jetë pjesë e vizionit tonë pranë Evropës dhe jo largë degradimit ose paragjykimeve të historisë. Në fakt është një thirrje kjo për autoritetet që të kthejnë vëmendjen tek vlerat tona kulturore, t'i restaurojnë ato, t'i mirëmbajnë ato, dhe kjo ndoshta është një reagim edhe për të tre bashkit e qarkut lesh, që edhe ne me mundësit që kanë të treja bashkit, të reagojmë për ta për të përpjekur, për të ngritur zërin, por edhe për të përpjekur për ta kthyer këtë monument kulture në gjendjen që ishte. Përpara kësaj ishte e pamundur. Të thojën nga Shkodra në Vlorë të duheshin 3 ditë, me bërë në Urës t'je bëje brenda ditës, pashu lidhën e Tiranës me Veriun dhe gjithçka tjetër. Pra kjo urë simbolizon shekullin e 20 të Shqipërisë dhe nuk u bë rastësisht se donte Zogu apo se kjo urë duhet bëje sa më parë sepse lidhet cepat e skajshëm të vendit. Ura me 6 harqe e gjatë 500 metra u ndërtua nga mbreti Zog dhe në vitin 1999, Ministria e Kulturës do ta njihte zyrtarisht si monument kulture dhe historik duke marrë në mbrojtje. Projekti miratuar nga qeveria shqiptare për shpëtimin e këtij monumenti nuk ka nisur ende zbatimin, pasi nuk janë përmbyllur ende procedurat e tenderimit.